Dhe në vend që me lëshuat vend, më tha jo, unë nuk e pranoj këtë gjë. Edhe me ikë, ai vetë ka bon. Dhe unë përmenda këto, kjo është kritika e mia tashme, se djegi thotë tinë pse po zgërdhinjesh. Se djegi thotë tinë ai tjetër altar. Se ti ke thonë në prodhuma në kund nuk takurna në popull. Unë nuk takurna në prodhuma ti qyshe. Unë e du publik me popull. Ai po në prodhuma, ai po në përqyshe. Se duhet që ashtu. Po i thonë dhe... Unë nuk thamë që s'duhet, që unë edhe Albi, që edhe zotit Kurti po i thonë tani po zgërdhihesh po do me buçishin. Po i thonë tani. Po që po normal që duhet me buçishesh kryeministin me kryeministin atje. Po ai at popullin mjekull që po falën para, tash ku i ka thonë atje, ta zgërdhinjen. Amelika, Amelika. Zgërdhinjit e në përqyshe takuan. Qitanë për mua jenë papranushme. Qitësielë jenë papranushme.